Një pengmarje u shënua në Durrës këtë të shtunë, ku dy vëllezër morën në makinën e tyre pa dëshirë një 44 vjeçar dhe e kërcënuan. Në pranga përfunduan Aleksandër dhe Lalush Gecaj, 25 dhe 29 vjeç. Ata e futëm në forcë në makinë 44 vjeçarin dhe çuan në zonën e Konetës ku e kërcënuan. Sipas hetimeve paraprake, Aleksandër dhe Lulash Gecaj kishin punuar më parë me 44 vjeçarin në sektorin e ndërtimit, ku kishin pasur konflikte të përsëritura lidhur me çështje pune dhe pagesash. Konflikti i fundit midis tyre ndodhi një ditë më parë në një lokal në zonën e plazhit pranë banesës së 44 vjeçarit. Pas marrjes së kallëzimit, specialistët për hetimin e krimit të stacionit të policisë në plazh organizuan një operacion të shpejtë për kapjen e të dyshuarve. Vëllezrit Gecaj u lokalizuan dhe u shoqëruan në stacionin e policisë, ku pas veprimeve hetimore u arrestuan në flagrancë. Ndaj vëllezërve Aleksandër dhe Lalush Gecaj, rëndon vepra penale heqja e paligjshme e lirisë kryer në bashkëpunim.